Për sot do bëjmë një bukë misri të përzier me itra dhe me barishte të tjera të njoma, ose bacarak. Përbërësit janë itra të cilat i kemi larë, kemi pastruar më përpara. Kemi najazën, bishta qepës të njoma, miell misri, kopër, majdanoz, kripë edhe vaj. Do marim në fillim, do grim qepët edhe itrat, do t'i japim ka urtisje të letë sa të fishken, pas andaj do i edhim edhe najazmën, kopërn dhe majdanozin, do t'i rulloj me kripë, dhe kur gjitha t'jetë gati, do fillojmë dhe bashkojmë së bashku me miellin e misrit me vaj. Të gjitha procedurat do i shohim përsëri një nga një. Grim qepët. Gjysma të bishtave të qepës i kalojmë në një pjatë. Dhe ta zhëmë grim pjesën tjetër. Kemi përfunduar se griri bishtave të qepët. Një të nxere kemi vënë në dyrën të nxetë edhe edhim në të qepë të njoma të grillo për para. Dhe ta udhisim me lek. Dhe ko që së kuqen që të njoma, të dojmë grim edhe itra. Në vëndorash këtë një dorë, pasi i si të bjekë sa do që ne kemi larë të përpara. E grim prej pjesë edhe jedhim një njën edhe duke skuqu qepën edhe duke edhe pjesë edhe iksim. Këtë më njërë vazhdojmë e të gjithë ditësat. Ta një që qepa është ka gjithë të letë, fillojmë jedhim ditësat së bashku. Duke i përzirë let. Vazhdojmë grim edhe erzat. I kemi larë, i kemi pastruar nga gjethet. Koprin, majdanozin edhe najazën.
tani që është periuda e pranverës edhe erzat i kemi pranishme, unë preferoj që ti përzit e treja lojt e erzave. Për juve mundet të mos i përzini, mund t'i idni si pa të shirës, koprin e majdanozin, vetëm koprin, vetëm majdanozin, vetëm në jasmën. I kemi përfunduar së griri erzat, shkojmë dhe jedim, ke gjithë. Tani, bim i jedim edhe erzat. Ke iksi. I përzim së bashku. I jedim edhe krypën. I bluajmë edhe pak i bërë të zi. I lëmë dhe ja 2 minuta sa të i krypa. E pikim, e lëmë gjellë të ftojtë dhe i kemi gati. Tani dhe vazhdojmë të bëjmë bukën e misrit. Edhim 2 gota një misri. Edhim edhe një gotë mjell gruri. Edhim edhe pak kryp. Gruajmë edhe pak i pepër zi. I bashkojmë së bashku. Tani si kemi përzirë të 2 millra, edhim pak vaj ulliri. Edhe një filxhan kafe vaj ulliri. I përzirë dhe në i tenxhere kemi vënd të ngrohet ujin rreth 3 gota me ujë. Edhim edhe ujë. Në mjellin e kemi gati. Edhe gjela shtorë. Marim të dy kokra vezë. I bashkojmë bashkë me gjelën me itra. Edhim të gjithë gjellën që masa e brunit. Marrëm i përzim komplet të gjithë përbërësit.
qelqin. E kemi lyer në fund në dy. Dhe tani marim e sheshojmë. Masën e brumit. E kemi sheshuar të gjithë tavën. Tani hidhim edhe pak vaj ulliri përsipër. E prapim për të gjithë tavën. Që të na rri i butë, mos na thahet. Tani bukën tonë të misrit ose basarakun me hica e fusim në furrë dhe pikim në temperaturën 325 gradë për rreth 30-45 minuta. Ja dhe buka me mill misri edhe me hitra ka përfunduar së pjekuri. Tani e lëm të ftohet, e presim pjesë-pjesë dhe e servirim në pjatancë. E kemi serviru në pjatancë bukën tonë me mill misri dhe me hitra. Është bërë pak erët, po sepse këtë ngjyrë jep hitra kur piqet. Kjo ishte menuja jonë për sot. Ju bëftë mirë.